Miroslav Lajçak, diplomat i Slovak, aktualisht i dërguar i special i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi, me shumë gjas nuk do të jetë më në pozitën e ndërmjetësuesit, pasi gushti i vitit 2024 pritet të jetë dhe fundi i tij të atë pozitë, meqenëse atëherë dhe i përfundon mandati. Kështu ka deklaruar presidenti e Kosovës Vjosa Osmani dhe është shprehur se këtë ja ka thënë vet top diplomati slovak. Mos gjatja e mandatit për Lajçakun, gjithmonë sipas Osmanit, ka të bëjë me zgjedhjet që do të mbahen në Bashkimin Evropian më 6 dhe 9 qershor 2024, ku pritet që të zvendësohen shumë zyrtar të Unionit. Lajçak ish ministri i punëve të jashtme të Slovakisë për herë të parë mandatin e emisarit të BE-s për dialogun Kosov-Serbi e pati marrë më 2 prill të vitit 2020. 2020, pas përfundimit mandatit, BEI-a ja kishte zgjatur aty mandatin edhe pas 1 prillit 2021 për 18 muaj. Por kjo nuk ishte qënë zgjate e fundit e mandatit. Slovakut më 18 korik, unioni pati besuar dhe njerë me shumë gjas të fundit, dhe tyrën 24 muaj në kryet të negociatave për të arritur një marveshje kompromisi me vendeve balkanike që asesi të merin veshë. Gjatë kozë kur Miroslav Lajçak ka negosuar procesin e dialogut, nuk është bërë në një progres domethenës, ma dje situata mes Kosovës dhe Sërbis ka qënë të jetë e tensionuar. Pashtu ka patur kritika sidomos nga zyrtarët Kosovar, se ndërmjetësue si Lajçak pëmban anën e Sërbis. Arritja më e madhe Slovakut në detyrën që Unioni i pati besuar është marveshja bazike, ajo në Bruxelles më 24 shkurt dhe në Ohrë më 18 mars. Pajtimi i kryeministrit të Kosovës Albin Kurti e presidentit serb Aleksandar Vučić me ndërmjetësimin e Lajçakut dhe shefit të tij Josep Borrell për atë që tani njihet si marrëveshja bazike për mban 11 nene mes të cilave Bashkimi Evropian dhe SBA besojnë se kanë gjetur zgjidhjen. Aty Kosova poshtë të tjerash pranon që të zbatojë të gjitha marrëveshjet e arritura më herët, përfshirë dhe asociacionin e komunave me shumicë serbe dhe pajtimin për një status special për Kishën Ortodokse Serbe. Serbia kërkohet që të mos e pengojë antarësimin e Kosovës në organizatat ndërkombëtare dhe përgjithsisht një farë njëje de facto të shtetësisë. Mirë po zbatimi kësa e marveshja aktualisht kam betur në hije, pasi që palët për Kosova dhe Serbia në vend të implementimit po akuzoj njëra tjetërn për shmangje të përgjeqësive nga jo që ka vetë kam pranuar.